Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula akuzoni shkreun e PD-s Lulzim Basha se kishte përgatitur një skenar për rikthimin e tij në kryet partisë dhe se të gjitha zhvillimet në vitin e fundit brenda PD-s kishin qenë pjesë e planit. Ai thotë se ndihet i zhgënjur nga Enkeleda Libeaj, për të cilin thekson se u shndrua në një patëris për të kthyer partinë në situatën fillestare.